mânges. Un Subway am zgjuar, kam ngrënë mëngjes, kam ngrënë bukë të thekur me djathë të bardhë dhe fest. Kjo është fytyra ime. Sot do bëjmë një get ready with me. Sot vendosa që këtë video ta bëjmë hajde bëjmë i gati bashk. Buzët e mia janë një katastrofë. Janë shumë të ashpra edhe janë goxha të skuqura. Unë gjë e parë që do bëj, do vendos 2-3 gjëra për fytyrën, sa ta hidratoj pak, se pastaj do vendos direkt të përfon që u vendos me ngjyrë. Edhe, okay. Tani do përdor vetëm këtë qumështin zbardhues, të kaudali, që marrë gjithmonë të farmaciku. Dhe mora në ofertë sepse ishte një pako që kishte një tonik, këtë serumin qumështin zbardhues edhe një krem për sytë. Duke qenë se ai që përdora më parë më mbaroi dhe duke qenë se mora tre gjëra më të më shumë të lëvizshëm. Dhe këto bënë ndiku te 60.000 lekë dhe ishte ky, ishte toniku dhe kremi syve. Tani do përdor direkt kremin e syve. Jam shumë e lodhur sepse Pieru zgjua nga ora 2 me të qara dhe ka ndenjur zgjuar deri nga ora 4. Dhe ishte shumë i bezdisur, nuk e kuptoj më çfarë kishte. Po që it's okay. Tregoj praktikisht çdo gjë. Çdo defekt ose jo i lëkurës time. Okay. Ai që përdoja më përpara ishte të lindte e një shije velvet, ndërkohë që ky dash ka më shumë kohë që të përhap, të përthithet. Kështu që masazhojm pak. Ok, aromat janë bimore, se kaudalika produktet bimore, tani më duhet kremi hidratues, më duhet se kam në tualet. I ka të marrë. E mora dhe kolmarin tim të drasambit. Zjat goxha shumë, sepse nuk ka tekstur shumë të hollë, as shumë të trash, po përhapet shumë kollaj dhe mjafton shumë pak. Unë përdor mëngjes edhe darkë. Jam goxha e lodhur, them drejtën, sepse po vë në dritë atë projektin që i kam përshpëritur her pas here. Dhe jam shumë emocionuar. Duke un zakonisht kam ndarë gjithmonë kështu në paravi gjëra me familjen time të Instagramit, po kësaj radhe jam bërë goxha skeptike. Jo skeptike, nuk e di, diçka më thon trupin tim që të mos tregoja gjë. Dhe prandaj. Anyway, tani të përdor direkt së përfën time, që është këj BB cream i Avenit, u bërë shumë ko që e kam, këmë tjeti treti, që përdor sepse e zjatë, por unë e përdor shumë shpesh. Okay. Duke të hodha më shumë se që duhet, do shkoj dëmë. Sorry. Edhe këtë gjë po thonë, unë aplikoj gjithmonë me duar. Sepse përhapet shumë kollaj, lë një finish glowy, edhe nuk është mbulues, sepse është thjesht një BB cream, po unë nuk përdor fondatin në përditshmërinë time, sepse më bezdis shumë. Ky është maksimumi që mund të bëj nëse jam si sot. Sot është e premte. Gjeni pak, sot kemi ditën e pizzës për Pierin. Nesër kemi dhe ditën e vaksinës e Pierit, të dy vjeçarit. Dhe kam pak me stres e pse në zakonisht kur ishte i vogël nuk kuptoj këtë gjë, ndërsa tani i bëj që do ta mbaj me zor atje aty gjithmonë, kur edhe kur shkojmë për ta vizituar ai nuk rri.
dhe bëhet nervoz në qanë edhe gjaj që unë ka më shumë bezirë që ta bëja të të ndjetë, jo komod. Por është për të bërë. Ja. Kur e ta kem hapur mirë sepse po shoh vetëm te telefoni dhe nuk po shoh te pasqyra që e kam këtu. Ups. E tunda. Ok. Është kjo situata. Mua më duket gëgja mirë. Ok, tani unë të shkoj të laj dhe duart. Ose nëse kam letrat lagura diku këtu. Wait. Kishim paktuar nërko projektin. E kam shumë për zemër. E kam në mëndje që nga viti kaluar. Kam dy gjëra në mëndje që nga viti kaluar që po do ta filloj me këtë. Sa po t'i kem të gjitha gati, sepse kur kam filluar Sensiliano, nuk dija fare, thjesht e kam nisur, kam për një lajmërim dhe nuk isha asgjë gati, se isha e pa pjekur nga kjo fush, ndërsa tani normalisht kam bërë gati gjithçka. Do e shofim. Besoj jam okay tani. Tani, gjëja e radhës që unë do bëj është përdorja një concealer, por ai mbaron aq shpejt dhe është i shtrenjtë dhe unë nuk kam për ta blerë më. Është ky këtu. Hajde. Me dal nga situata. Nuk jam entuziaste për këtë dhe nuk do e sugjeroja, ose ngjyra që kam marrë është shumë e hapur nga çfarë duhet që ta përdor unë. Po. Shifa, ka shumë, është gëxha i zbardhur sepse unë kam gëxha pigment. Por anyway. Dhe përhapim në një mënyrë që të mos duket aq diferenca. Soi ja dolo. Është ok, e ula pak dritën sepse si të duket edhe diferenca. Ok. By the way, jo, s'po e tregoj. Jam bërë shumë supersticioze, unë nuk kam qenë kur, tani, si ka mundësi që më ndodhi kjo gjëja? I don't know. Tani, thjesht do përzjej pak. Marrë këtë dhe vendosim si tip baze. Unë nuk ja them për make-up, pra ndaj nuk bëj shumë shpesh video dhe nëse i bëjan aq amatore sa. Tani do përzej këto të dyja. Tak, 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 tak. Tak, tak. Okay, nice. A thua se po bëj këtu në një vepër arti. Më pëlqen shumë make-upi dhe më vjen keq që nuk i kam kushtuar kohën që do doja t'ja kisha kushtuar, sepse doja kisha marrë më shumë dorën, po unë shumë vonë kam filluar të bëj diçka. Dilja thjesht me fytyrën të sapolar edhe ndoshta dhe SPF nuk aplikoja gjithmonë. Ups. Tundet këtë tripodi. Ok, marim dhe pak me gisht dhe ta vendos këtu edhe e hap pastaj. Ok. Mendoj që e mbylla me sytë. E radhës që unë bëj
Kam të çanta dhe këtu mbaj shumë pak produkte. Dhe kam pasta një kutë tjetër këtu që... Ja, është kjo këtu. Kjo është fantastik. Dhe kur të shkoj në udhëtim jashtë, do e riblej. Unë realisht nuk kam nevojë për vedhulla që të mbushen. Më shumë sa për t'i theksu pak hijet. Vedhulla ime është goxha e plot. Është gjëja që më pëlqen më shumë në fytyrën time. Sa lodhur jam sot, duket. It's okay. Ndërkohë nuk shof. Duhet të marr pasqyrë. I can. Nuk e bëj dot kështu. I'm sorry. Okay, më mirë tani. Ja, po dal kështu. Wow. Ups. E radhës puroshet këtu. Me di furqa. Jo se do bëjnë një kontur të mirë fillt, por thjesht sa për... Kam parë shumë video dhe... Unë e kam... Shiku e kam unë time? Këtë i gjënë këtu? Më do bëj pak më lartë, sepse nëse e bëjtë kjo, më bie ftyra shumë poshtë. Edhe e bëjmë këtu. Pak moza e kam gjerë mamit. Uroj të mos më bien, po ato do bëjnë të vetë, se mosha. Por... Ok, nice. Tani, marim pak blush këtu. Edhe këtu. Edhe këtu marrë të fuqën e madhe dhe këtë, se kjo është ngjyra ime preferuar. Edhe... Edhe të përhapim. Okay. Jo, jo kjo fuqa. Ok, varja. Kam ko. Ok. Bëjmë dhe pak hundën, sepse ka diell. Të na puthi dielli. Highlighteri. Janë goxha të pigmentuara. Sepse kam futur në listë që do blej kamerë. Dhe çdo gjë do jetë më qartë kur të xhirojmë kamerë. Edhe kaq. Edhe buzët. Po do vishemi herë dhe pastaj do bëjmë buzët të fundit. Si thoni, që mos të, se do mundohem që të mos bëj pisë edhe veshën që do veshim. Kështu që po so far so good. Çerpikët. Normal, dalë gjithmonë. Pa lyer. Dalë gjithmonë pa lyer. Çerpikët. Do të thotë është fantastik. Është waterproof. Ja, diferenca. Tani do vishemi. Kur? Këtu? Nuk e bëjmë të. Tani do vishemi. Të vendosim që të veshim. Ok, më sot duha të vesh kështu gjëra neutrale, por
do vesh geta poshtë zeza, sepse vetëm zeza kam. Kështu që ti heqim këto dhe të veshim geta të zeza. Upsi. Tani, do vesh dy bluza edhe palto. Dhe besoj dhe më kej, sepse janë temperaturat shumë të ulta në mëngjes, po ato më të larta janë të përballueshme. Kështu që do vesh bluzën e parë. Okej? Okay? Tani do vesh një fund. Pam, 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 pam. Okej. Okay. Pa tjetër një bluzë super të trash, golf mundësisht. Oh boy. Tani, ta sistemojmë pak, sepse u mundova ta vesh në një mënyrë që të mos bëhej pis. Tani, duhet me rregulluar këtë bluzë që kisha poshtë, që të mos na krijoj, të mos më krijoj rrudha. Nuk e fus poshtë tetave, sepse kjo pambukë është, po zakonisht më rrëshkase. Dhe një ambulans që po vjen në ojë që... Okay. Tani, qizme. Dhe më të pas. ok, tani duhet të sistemojmë pak flokët, sepse... Ti është i kam blarë mbro. Kam ne ju poshtë kondicioneri që të thaheshin. Por, jep dhe col. Oh, do lëmë edhe buzët. Tani. I sistemojmë pak. Këtu u bë shumë rrëmuj tani, sepse unë kam hedhur rroba që nxorra. Okay, mua më pëlqen shumë volumi tek flokët, po sot me këtë golfin, që është goxha i madh, unë jam goxha petit. Të lëmë të jenë pak shtu. Të dorim vaj nuksi, të është kuj riu, që është gjithmonë me shumë lure të ndryshme. A njërë unisex. Dhe u vdes. Vetëm kaq. Edhe duart. Tani do lëmë buzët. Okej. Nuk kam vendosur kufje, duroj që të dëgjohem. Mendoj që jam okay. Po mendoja për çantën. Duhet të gjej dhe syzet.
tani do bëjmë traditën tonë. Nëse keni mbërritur këtu, do thotë që jeni në fund të videos dhe ju falenderoj shumë që e keni ndjekur këtë video. Ishte shumë chill edhe shumë boring ndoshta. Por kemi dhe ditë të tilla kaq slow, kështu që shihemi në videon e radhës. Mua.